you. Lidhur me situatën e maratonës së parë të kësaj jave, ku dy vajza, Alba dhe Enisa, janë pezulluar nga programi, për arsye që ju i dini shumë mirë, por në çështë më duhet të bëj një sqarim të vogël, ne sot do të kemi Enisën në program. Enisa rikthehet pas një bisede me produksionin, dhe duke qenë se është para arsyeshme që Enisa ka rënë prej një telefonate që mund të konsiderohet edhe provokative, dhe nuk e ka nxjerr materialin në studio me dëshirën e saj, por ka qenë këmbëngulja e Albës që ai material është publikuar në mesin ton. Enisa rikthehet. Enisa, të ftojt na bashkohesh, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Megi. Duar të rokiteni më dhe. Enisa, ke patur kohë të reflektosh? Po, dhe ka ardhur më fort se kur. Okej, po ma merr mendja që edhe me bisedën që ke bërë, ke arritur edhe në përfundime, çfarë duhet shmangur në këtë program, besoj. Po, normalisht që po. Megjithatë, kjo vlen për të gjithë, ne na intereson edhe transparenca. Është e rëndësishme edhe për ne që jemi këtu, edhe për publikun që na ndjek, që shumë gjëra që mund të kenë lidhje me programin dhe që diskutohen jashtë, sepse fatkeqësisht nuk kontrollojmë dot gjithçka, duhen diskutuar dhe në studio. Ky ka qenë pezullimi më i shkurtër në historinë e përputhjeve, Neda. Po, është okej, unë mendoj që është e drejtë që të jetë kaq pezullimi i shkurtër, sepse e shpreha edhe herën tjetër si e mendoj, për të faktin pasaj që ti e di që unë jam çik më liberale ke kjo puna e pezullimeve, përjashtimeve, të doja që gjithçka të ndodhte në sy të publikut dhe për treguar që kjo është gjendja, këto gjëra bëjnë, kështu sillen, ku ka dashuri, pëlqime, ka dhe intrigë, ka dhe skema, kështu që jam okay që ajo është kthyer në studio. Edhe për të mos ndërhyrë shumë edhe në rrjedhën normale të programit, megjithëse se vërtet na intereson që të shikojmë sa takime të bukura, edhe të kemi romans në mesin ton, megjithëse fatkeqësisht nuk mundem të shikojmë takimin Alba vetdat, që do të shtyhet për një moment tjetër kur Alba të rikthehet në program. Ne do të ndjekim sot takimin Enisa dhe Harrison. Harrison, të ta gjej pak zërin, të lutem. Ma dëgjosh më në fund. Hajde, si të duk takimi? Mirë, shumë mirë. Enisën nuk e di, kam krijuar një pëlqim, edhe quaj. Takimi ka qenë më i mirë se i pari. O? Shumë merë më i mirë. Se, që ndodhe? Po, jemi apur shumë me njëri tjetëri. Kemi folur. Do të thënë, kemi apur barkun. Enisa, ti e ndjeve që takimi ishte më i mirë se herën e parë? Po, normal që po. Edhe më kam krijuar një lloj pëlqimi ndaj Harrisonit, e bëj publike sot. Por që për më shumë, shopim takimin. Ua, po na bëni me turp. Ne po ndihemi të tepër tani. Sa skuqem dashit. Kemi një koment, a ulona Neda para se të ndjekim takimin apo? Shiko, Megi, nëse ma bën vërtet të pyetje, në rast të parë mua mbëj shumë qefi për Harrisonin, sepse mendoj që Harrisoni është një nga çunat që më shumë meriton në këtë studio dhe dashuri dhe respekt dhe gjithat mija. Kështu që nëse realisht pas ka ndodhur një gjë shumë e bukur, në rast të parë gëzohem për ty, po sigurisht edhe për Enisën. Pse ne të tjerë çfarë meritojmë ne, apo jemi të njëjtës? Do të shikojmë pjesën e parë të takimit e Enisa Harrison. Po, se ku nga ka sjell të një zot e di. Se ajde lokacion, se ku ka dërguar. Ku je, Olla? Po, ajde, nga nga ke futur të më. Aha, mirë. Ajde, se nga duke vete, se ku... Edhe Shqipo bje, në kemi gjetur fiksat. U habita, me thënë drejten, u habita. Se nuk e prisja fare, se si më dukej se kur ishim futur në një lagje nga ato të Brazilit atje. Hajde se na inzive, hajde. Sa bërem? Po ja, u bërnova. Po kura ka sjellë tu? Po këtu, ku me ndonë që t'kam sjellur unë këtu? Ha, fa njërë. Dio ndëshim, mos kena një shu tjetër që bënë thënjë. Jo, të do të bëjmë që e pikën sot. Jo, po minë, hajde. Hajde zemë. Po marrë me sportivitet që do gjë. Moraj, ke marrë gjë kanë atjere sot me vete? Kanë atjere? Po. Po më kanë atjere një gjë. Po
Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ileriana. Atëherë fillojmë me parashikimin, fillojmë njëherë me djalin. Do më thuash pak emrin të lutem? Po, patjetër. Harrison. Harrison, ta gëzosh. Faleminderit. Edhe datëlindjen ta dhe. 10/10/95. Është vërtet, më kanë çuar më para, ja përmenda e 20 pjesë. Më kanë çuar për mëza, ku dëgjon një frik. Një, që kur do më bëjnë një gjë, ato kus më çon mendja. Atëherë Harrison ti e numri 10 në datëlindje dhe numri 10. Ka një problem, se nuk mësojnë asë një herë nga gabimet e tyre. Po, vajta në kalëzore, sepse isha para 3 ditës të njëra, ta është ta problem dhe njërë një tjetër. Tere në moshën 33 vjeç, ke këtë numër, që është numëri i shpirtit, quhet ndryshe, dhe ky numër të favorizon, sepse jedhe numëri 1. Numëri 1 është numëri liderit, dhe okay. Mund të kesh mundësi edhe të bësh diçka tënde, të fillosh një gjë tënde. Do të thënë deri në këtë moshë, deri në moshën 33 vjeç, sepse pastaj më kam në kohë. Për këtë pjesë po kishte drejt deri diku. Atëherë Nisa, ti je numri 6. Numri 6 është numri balancës, numri atyre që merren me diplomaci. Ky është numër shumë i mirë, por ka një problem. Shikoj një problem që numri 1 dhe numri 6 nuk shkojnë dot. Për sotin do më marrin për magjistare. Nuk jam magjistare, këtë bëni mirë ta hidhni. Numri i jetës është numri 7. Numri 7 është numri me fat, numri që të largon nga çdo rrezik. Dhe unë mendoj që për pjesën e dytë të jetës ju do ishit shumë mirë bashkë, sepse numri 7 dhe 8 janë në harmoni me njëri tjetrin. Dhe tani përfitimi sa pjesa e dytë, pjesa e dytë është mbas moshës. Do të dimë direkt tek e dytë apo mbas 33, domethënë ju parit deri në 33 vjeç. Po, kur ti kalojmë të 33-tat, ne do jemi një cifë perfekt, por që Harrisoni do mpresë edhe 12 vite. Si më duke që më dërlozim poker? Nuk dhe luajm poker, por ti herë pasere ke qef kështu, si peshore që je, të lush me dy porta. Edhe kam mënduar që më dërlozim me dy porta, se më falë djem që nuk prejse. Doja ti thoja e nisës që nuk duhet të ketë as pak dëshimin të kumë. Qështja kërësore që do kesh muajnë të torë është një pajtim. Pajtim? Po, pajtim. Një mashkull. Mashkull. Po, mashkull. Një që të shimit. Se për që vjen dritë syri. Jo, e tash më vjen keq. Daj dhe e pjot a qëtë, të të shuar e dushimit aty. Njëra palë bën shumë për tjetërën, pjesa tjetër nuk bën, nuk e korespondon. Dhe kjo, do shta është vetëm për djetarin, sepse shikojnë një anarë që ditë shka ndryshon. A një si mojnë barë, me kam dhe barë. Dhe ti s'ke gjënë në dorë ti. Jo, ti e lidhe, në si që. O, për atë kështë të dhe, se kam qef të udejsh. Për më pëlqen. Qëndrushmëri financiare, nuk do kesh në i hop në i bum të madhë, por do jetë e qëndrushme. Ajo më tha, do gjej milionerin, po. Më sa pavë, do të kështë Harrisoni milioneri. Në maj është energjia një femre që është të ezeshkët me flokë të zesa. Ky fillim i ri është një nisje shumë e mirë, shumë premtuese për të ardhmen. Kështu që shikoje çfarë do të jetë ky fillim. Vea veshën mirë në qershor. Më bëri përshtypje kjo pjesë që tha që do kaloni mirë deri në një fazë, pastaj mbas 1-2 muajsh shoh një ndarje midis jush. Në qershor bashkoheni prapë. Jo, më duke që të novel, me thëmë dhe. Ky është të parashikimi për djale. Nga një moti pa parashikueshëm që na acaroi Harrisonin, në një parashikim fati me Enisën. Harrison, si të duk vetja, mëre? Gjimë, më thash në fillim, tha kjo ka makan atjere, thash do na yshti, do na këndoj, ati. A i, nga këto. Kjo si ishte asfaltzore, këto që shikojnë. Jo, është parashikues e fati. Po, parashikues e fati. Po, ti si e prite, këtë kërkes të Enisës të ftes ju të dytë shkoni dhe parashikoni të ardhme. Dion, unë i kam qikë shok, të i kam si mortja, si frikë. Se, mërë, kusht ka të rëmë përkaj shumë të? Po, më kanë quar njërë shumë, më përpara dhe. Kusht ka quar? Po, dikush.
Ish partnere? Po. E më këto dikush, ish partnere pra se... E pra, mos ta ashtu. E Nisa, që vendosi që shkosh në një vënd të tillë për takimin tënd me Erisonin? Atër, unë jam munduar me mishën me shpirë që din nga Erisoni, por që ka një karakter aq të keq, sa që duhet janë djerësh fjallët me... Me grepe. Me gjilpër, me grepe, po. Edhe thash, ndërsa kjo s'po të regon, më mirë të atsoj në një astrologe, le të flasi astrologja për Erisonin. Dëgjove gjëra me qënë se Erisonin nuk është aq i hapur dhe aq i gojës me ty, gjëra që ti nuk i dije për Erisonin? Po, dëgjova, por që këto i lejmë për pjesën e dytë të takimit, dhe s'kam shumë dëshirë që t'jap dhe informacionet tani, dhe që më kryuan dhe më shumë besim tek Erisonin dhe ndjenjat që Erisonin ka drejt meja, sepse unë besoj të këto. Dhe astrologia faktikisht vjen dhe nga një fjalë lash greke. Astro, yje, logos, do të thënë studim. Kam jetuar në Greqi dhe di shumë rreth tyre, kam mjaftueshëm informacion. Kështu që thash le të studiojmë Erisonin. Aulona dhe Neda, çfarë mendoni ju për këtë vend të pazakon takimi? Nuk është ndodhur asnjëherë në përputhje, më duhet ta them, një takim tek një parashikuese fate. Unë personalisht nuk i kam shumë qef këto parashikueset e fatit, njerëzit që të lexojnë filxhanin e kafes etj. Mendoj që i ndikon shumë keq psikologjikisht njerëzve, pra të fiksojnë. Dhe fiksojnë mom lapa gjumë. Kush... Lapa gjumë, ja urdo. Domethënë të Për zotin, ria mendoja natën. Të fikson. Po, të vëllai. Si mund të shkosh ti dhe të thotë dikush që shiko, bie fjala se me, në rezultat me nisën ka dalë mirë. Po, Erisoni ti thanë, shiko, ti nuk do kesh stabilitet asnjë financiar. Do të thonë ti je demotivuar ti. Jo, thap ja momentin, për momentin nuk ke stabilitet financiar. Ti nuk do të fash 15 muaj, tash shikoj një. Po mirë, dhe unë dua të kuptoj origjinën. Ti punon dhe më fort atëherë që dalësh kundër rrymës. Po ti thua mbi kush mendon Erisoni? Si besoj ato gjëra po që na jep fiksohesh. Mendon që je ti personi që e ndërton marrëdhënien ditë a ditës me Erisonin, nuk ke nevojë fare ta. Domethënë kur ti e ndërton çdo ditë, ti e ke në dorë në kontroll marrëdhënien tënde me Erisonin. Askush s'e ka kurrë në kontroll një marrëdhënie, Neda. Po jo, ti faleminderit Megi. Ja bën Ismetin, pra ti përpiqesh ta ndërtosh. Shumë tjetër pastaj çfarë ndodh? Por, për më falni, ndalemi pak sërish tek lokacioni i këtij takimi. Pra tek parashikimi i fatit. Po. A duhet ta kishte çuar Enisa Erisonin në një vend të tillë për takimin e tyre të dytë? Mua tregon pak dobësi. Jo që i dyti as të 20-ti as kur as njëherë. Një vajzë që pret nga parashikuesja e fatit ta zbuloj partnerin, siç Enisa tha që ai është i mbyllur, tregon që ti je pa aftë të komunikosh dhe ta bësh të flasë, dhe nëse ti je e pa aftë për të komunikuar, e bëri më shumë si si tip lojë. Që ka një problem në nisjen e marrëdhënies. Atëherë shiko pak Arlon. Unë e kam provokuar Erisonin në takimin e parë duke lyer thonjë, në takimin e dytë që ta çojmë parashikuese dhe nuk është që kam qeftë jam unë ajo dominantja në një lidhje, kupto? Por që unë këtu pashë dhe Erisoni nuk më përshefin për asgjë dhe është i gatshëm që të mos më thotë jo në situatat të caktuara. Dhe më thënë, Erisoni përpiqet që të më bëjë të lumtur me ato çka unë i them aty, kupto? Kështu që unë të këtë gjë e vlerësoj tek Erisoni, se nëse do ishte një nga djemët e tjerë, shumë mirë mund të thoshë që shikoj jo, se dua, se bëj dhe aty s'ishte pjesë interesi. Por që kjo gjë sërse ka të bëj dhe me pjesën e dobësisë time. Aty unë, mësova nga Erisoni, po jo për të kaluar në Erisoni, për tashmë në Erisoni, siç dhe Erisoni mësovi gjëra për mua, kupton? Nuk është që ishte vetëm me një anë. Që do gjëra të Erisoni, duke folur me njëri tjetrin, një me një të tretë. Ishte diçka e përbashkët, kështu që ai treti ishte edhe më mirë se futi disa shkëndija aty, kupton? Që dhe ne qartësoheshim dhe ato pëlqimi që kishim me njëri tjetrin. Po, duhet të bëni një i tretë për të futur shkëndija për gjëra të ndryshme dhe kjo nuk është gjithmonë gjë e mirë. Po mirë, falem, faleminderit. Do këndosh ti? Jo, do të shkoj në xhamin. Lexon kafe ti? Po, lexon ti. Po, kafe? Çfarë thonë? Tani. S'kishim marrëzuar lokomën, kishim vetëm të dëgjoni. Të premtoj herë tjetër. Do të lexoni herë tjetër. Se kemi falas, paguajmë lek. Jo, Aulona. Jo, vërtet. E kam shumë transhishme. Aulona, ti vetë do ta kishe bër, do shkon fallxore, do ta kishe do parashikuese fati, më falni. Jo, un besoj në astrologjinë dhe numerologji, mendoj që janë shkencë, por nuk kam vajtur asnjëherë sepse mendoj që fatin e kam vetë në dorë. Në këtë rast nuk do të kishe zgjedhur këtë si vend takimi. Takim të dytë, as si thanë, as të 20, nuk më duket një vend
i përshtatshëm, sepse mendoj femrat, gratë, vajzat në përgjithësi e kanë qef, këto duan shkojnë te fallxore, duan të dinë, dikush e përdor për mirë, dikush e përdor dhe për keq, edhe duket sikur më shumë e trëmp mashkullin dhe partnerin që ja, si, ti e the edhe vetë që në fillim, po. The do më këndoj tani me shami, që nuk janë raste të papta ato që ndodhin, ëh, që janë skandaloze. Por unë dua që marrëdhënien ta zbuloj vetë dhe njëta gjë vlen edhe për këta tri. Ta dëgjojmë pak Vedasin. Në asnjë moment s'më kish dhënë që kjo shans me folën që këtë moment mball e nisës edhe një viktimës që e kemi këtu na. E kemi një mashtruse këtu mball, një idiot e cila e bëni gjithën për me ma prish mu në emision. Po jeni një idiot e cila e bëni... Idiot je ti, dhe jemi i t'ka. Ti je një viktim, ti je një viktim. Se anë i kemi unë. Në të cilën, respekt, gjithmonë respekt, po e kemi këtu një person e cilë për mashtrën. Po të mashtrën, po është një moment shumë ju shtash për mbro një dikane të cilën unë e po kaloj si një rot, ajt kaluse, bëni gjithë shka ka shkuta ja falxolja me ma prish mu takimin. Unë nuk kanë shto ofendim, unë thjesht po thom një mashtruse. Po mundet më kanë një mashtruse. Po ndryshoj idiotën pak, të sa jo është ofendim. Mirë dhe, a është mirë dikush me ta prish ti një takim? Jo. Me qëllim? Nuk është mirë ditë e falxolja me ta prish. Po ti e një viktimë, unë po më vjen shumë kecë edhe të nështat ka mashtrua dhe ti ka shkuta një falxolja me të mashtrua. Nuk është astrolog, nuk është astrolog. Nuk është shumë keq ti. Unë shumë keq ti ki ta kishë. Nuk po më keq ti, se mos e bëj kështu. Ke nevojë për truve dat. Klikon në Wikipedia. Unë vetëm thon se ti e bën ato më nëse ta kish ku më herë ta çena. Unë ngoj, ngojëm tash. Sa idiotë më është astrologjin. Jo, jo. Të lutem, unë nuk merrem me njerëz të pavlefshëm. Vedati për mua është i pavlefshëm dhe Vedat ti nuk e ke shansin të shkatrosh takimin tim. Vedati s'ka çfarë bën atë. Po monolog me veten dhe unë s'e hapas kënde përgjigje. Jo, po, shumë e... Pse, a më s'kam thonë e herë? Po, skandaloze, një i burë 30 e sa vjetë, sa je, baba... Po, sa herë po dojnë skandaloz këto shka po bojnë, që se në kurse po qenë shka po bojnë reci profi, du bojnë s'pëtën skandaloz. Kuj dojnë hapim rrugën, du të fillojmë shajmë gjithë... Po, ja, Luna, kjo është personi cëla ma prishë imun i takim, e boni gjithë. E shti ju të kësoj në prapë e mbro, unë i qikë qikë, për së mu... Së prisha asë një mashtruse, pik. O Vedat, ty shqiptarët janë të ndërron dhe falim dhe nuk guxon as të hera parë dhe fundi që po ta them. Fjala idiot është ofendim, ti s'ka ofenduar askush. Absolutisht. Unë e kam marr më shumë se ofendim. Se ndoshta e ulë veten shumë. Unë nëse e kam ulë veten e kam ulë përdha eti. Unë shumë se nuk duhet një femër ashtu. Po ndoshta i thot, nëse mendon. E ka bën qëllimisht atë punë. Po mua është personi më i ulë. Se lo të ma prishë se s'ka shanse mbot. Edison, për mua një rast që e ka bën çike person. Për mua është personi më i ulë. Unë në jetën time kur nuk e regjistroj dikan mas shpinës. Nuk bëhon këto sende. Thjesht janë kon shoqë të mira, mfal kam të ngushë me vëmendje. Jeni kon shumë shoqë të mira. Ta ka përcjell një mesazh. Gaboj, kërkoj falje. Ti po do më bën më mirë. Prap me ra atina që unë çesh ka po bëj. Unë e peshpalli, pia pas treftirën. Për vetë Zotit kërkuj se ta shpallon ftirën ti. Çka, vetë ç'ki doshta me ta thon. Ma ju vetën, kaç. A më do të lajë të kishë treguar gjë. Ne ta treguim. Nuk është në program. Fatkeqësisht nuk mundon ta shpjegoj. Do e mbroj, në çet apo si do ne kam mbroj gjithë me gjë. Thjesht mu merr shumë minuti pse më bëu. Pse me bëu atare? Nuk kanë çiki person, po shtash e kuptova pse, ose pipa i ka ato magjitë e veta, edhe pse ka ardhur kjo, e s'ka ardhur për shembull Olba. Pse s'kan ardhur ti atë një tën kohë? Vedat, ky është vendimi i takon produksionit, dhe unë sqarova të gjën fillim dhe për këtë nuk. Unë respektoj vendimin gjithmonë. Sa do keq të vi mua aty dhe gjithë njerëzve bashkë që jemi këtu brenda, okay? Ai është diskutimi i mbyllur. Fatkeqësisht aty në Albën nuk e pam. Duhet shikoni takimin e Enisës sepse produksioni ka parë të arsyeshme që realizimi i Enisës ishte më i lehtë se i Albës. Mos më pyet mua. Jo më se o Megi po ne e fam çfarë ditë o Vedat. Se për ty do të. Alb. Kjo është ne na lutem të them se kjo gjë është ajo nga e kërkoj një takimin tim. Dgjoj, unë e kuptoj më nuk e kam marrë dot të pash përsen. Tash ai e ka qef ato gocën dhe i duket e padrejtë që kjo është këtu dhe shijon takimin e bukur me Harrisonin dhe ai se ka gocën e vet për të shijuar takimin me Harrisonin. Po mirë, do vetë çojmë rreth këtu. Ata ti janë shumë validë dhe unë mirë kuptoj. Arsyeja pse ajo është këtu është vetëm fakti që Alba e pra e dha miratimin për ta transmetuar atë video. Nuk është faji jon dhe e nisi si Alba tha tregoje se s'kam gjë për fshehur, kupton?
Tani, ai çfarë po bën? Megi, ai thot, ajo më prishë mua takimin ti me Albën. Do të prish takimin e saj. Po, s'ka shfaqur. Çdo herë personat e mirë shkelën. Çka? Ai është me gati s'ka. Po vjen prishë. Vajs, po vjen keq. Po vjen keq. Jo, jo, po vjen keq. Po vjen keq e Megi se çdo herë personat e mirë po shkelën. Gjithmonë ka ekzistuar dhe ekziston. Gjithmonë personat e mirë donjëherë po shkelën. Pa mul parasysh si cilin mbronat vetë. Unë mbroj trurin tim. Të lutem, tërhiqu nga ajo fjala idiot dhe kërkon ndjes dhe e lëm sepse nuk është fjalë e mirë për të thënë, është e ofendshme sepse në të kundërt nuk shkosh pas Albës. Nëse kam thënë, kam thënë me plot vëmendje se më ka vrarë, kaq. Se kam jam investuar për atakim, jam investuar edhe shumë të turpshme. Ju po më shtoni krejt mua për një fjalë, nuk po. Do të ultimi mbarosh ku se kishim takimin e Nisës dhe Erisonit. Kur vi Alba, do të kesh mundësinë që të shohim takimin e ju të dyve dhe mund të flasësh sa të duash. Tani kjo mbaron kaq ishte. Kthehemi tek takimi i Enisës dhe Harrisonit. Shqyr. Harrison the që ndetë të gjithë natën pa gjumë prej fjalëve që sa parashikosi atë. Jo, më shumë fiksova te kjo pjesa e financave. E financave. Ria mendohesha me atë. Ja pyet si njëri. Se nga që kam nisur një biznes dhe thash Allah, Allah, mos nuk na jetë. Tek unë i ka thënë ndryshe. Tek ty ka thënë ndryshe. Po, ty të shqetësoj kjo tek Harrisoni që... Jo, farë, unë mendoj që një marrëdhënie mund të ndërtojnë dy veta, mund t'jenë dhe dy njërës që mund t'jenë vetëm një punë thjesht me një rrogë minimale, dhe për më pas bëhen dy njërës shumë të ngritur, që nuk më shqetëson farë, pasuria është zero, sepse mund të ndërtojnë. Dhe unë besoj shumë sepse Enisa është një vajzë që kemi dhënë mesazhin që ka filluar të punojë që në moshë të vogël edhe ja kupton vlerën e lekut dhe disa e rëndësishme që është. Kjo është një nga gjërat më të bukura të Enisës dhe sa bukur që një çift që njihet ngrihen së bashku në të gjitha këndvështrimet, qoftë edhe atë monetar. Kështu që nuk është një mesazh shumë i mirë. Dhe nëse më lejohet të thoj edhe një gjë në këtë. Unë mendoj që është një presion shumë i keq dhe shumë i poshtër që i bëhet burrave në Shqipëri për të bërë lek dhe për të mbajtë çiftin dhe për të qenë ngarkim totalisht për pjesën financiare dhe ekonomike. Ës, siç është, prandaj është i gabuar patriarkati njësoj dhe për burrat. Pra juve nuk ju lejohet as të gaboni, as të dështoni, as të jeni pa punë, as të jeni pa lekë sepse vlera juaj mashkullore është zero. Është tmerrsi shumë e gabuar. Njësoj punon Edisoni, Harrisoni, njësoj punon Enisa dhe nuk ka gjë më të bukur sesa një çift kur e nis marrëdhënien jetën, sidomos atë financiare nga zero të dy së bashku. Është e mrekullueshme. Ne kështu bashkohemi me Aulonën në këtë pjesë. Edhe asaj jo dua të vinë për atë. Për atë dua të rokitje që e mendon në këtë formë. Okej, okay, ndjekim çfarë ka ndodhur në pjesën e dytë të takimit. Tashi jemi në nëntor, në nëntor do jesh e fokusuar më shumë tek pjesa financiare jotja, do kesh të ardhurë shumë të mira, shumë të mira, nuk e di se me qëfar merë dhe nga kusht, nga qëfar aktiviteti jytje do të vinë këto të ardhurë, për këto të ardhurë nuk i ke pas në i herë për para. Mëndja ime është ndarë në tre pjesë. Është puna, është pasuria ime, kuptonë që po kryoju nga puna, pastaj vjen dashuria. Unë më prioritet shikoj fitimin, që pastaj kur dashuroj, dashuroj me zemër, jo me barkun poshtë. Ndjenja nuk po shikoj. Shikoj të fokusuar tek parat, edhe tek pjesa jote praktike. Ka më njën të lekët, më njën të lekët, më njën të lekët, më njën. Po mirë, ti më dashuron, vëqë për një lëkët, më njën të lekët, më me që ka të reguar dhe tani, e ka fokusin të unë. Nuk është se e besoj shumë në ato fjallë, po që i pëlqen dhe leku i pëlqen. E njësët, e ka qef. Pasaj ko shumë e ka qef lekun. Se besoj se unë për shumë nuk isha kur njerëzit ke leku. Për zotin. Për zotin e madhë. Sepse e kësim që kam pasur, se se ka pasur ekonomi. Enisa, letrat këshillojnë që të marrësh pushtetin të gvetja. Pushtetit tek vetja ime, ka rasti që më mungon kjo pjesë, shikoj vetën të dobët, më thojnë za, por që kur e marrë, nuk ka një ri që të më marrë më nga dora. Për të dy bashkë, do të shikojnë? Dhe për të jemi edhe një qikë më shumë të interesuar më të ndërë. Të shohim dhe bashkë? Hajdi shohë. Është
është pak e lodhur, nuk e di pse ndihet pak e lodhur. Kundrejt teje, s'po flasim pak. Ti Rison, kush është bjonde aty? Unë nuk të shoh bjonde aty e para. E dyta ti nuk je shenjë ajri? Do të vinë një bjonde. Ka përmend një bjonde, po jo një herë, po mbi 10 herë. Do ndihesh shumë mirë me këtë bjonde, dhe kjo mund të jetë shenjë. Le të shoh shenjë ajri. Jo, jo, kjo është shenjë ujorit ose një shenjë mund të jetë edhe binjak. Ose peshore së përna jote. Të gjatë e mija, që a shkruar për mua, asë kur së më të marrë nga dora ime. Dhe jam mjaftë të sigur për këta. Ky djali, në fund fundit, ty të shikon në vërtet si një dëshëri potenciale. Ndoshta dhe një kurorëzim potencial. Nuk talën. Si beson kjo? Po se për drejtën mua, shefi ma ka. Pse jo? Po shikoj një vajtë që është e mirë, ka kaluar të rato sakrifica, të rato gjera. Më përqen kjo pjesë, sepse edhe veti kam kaluar. Në tonë, e duaj një njëri që... Edhe të ketë vojtur njëtë. Se aty shikojt. Këto ishin për e shikimet për ju, nuk e di angelet knashur. Ka, shumë falenderoj. Për e sa pamë. Si kërë ishtë falenderoj. Edhe unë falenderoj për besimin edhe. Juroj suksese! E dhunë dhe Rejsoni kemi një histori të dashurie në marasë në qërëshor. Ose do shra të përputhemi bashkë më shumë mundësi. Po shakon, në ka një lërë dhe përputhemi. Po kemi dhe shumë trazia gjatë rrugës, të tari kujtoj. Kemi disa fortuna, që o zot. Por që jam suar me fortuna, bujrën kush doj. O Enisa! O Megi! Hajde, hajde, sa gjëra është zbuluan për Enisën. Enisa pret e burrin milioner. Okej, ajo ishte kontekst që ka aje, kupton. Do me thënë tash të termë, okej, ku është aji milioneri që të vi, por që... Po mi, për te shakave, sa i rëndësishme është vërtet për ty aspekti financiar në një mardhënja? Jo, të betojmë zero, unë e cilësova dhe aty nuk ka të bëj farë, edhe mardhënja ime që kam pasur dikur. Nuk është se aji ka pasur një mardhënje të një ekonomike dhe unë e pasht nga vlera monetare. Unë përgjithsisht e shof nga zemra, të jem sinqer, drejt, gjëra që unë jam vetë, nuk i dua si që jam vetë një rezikë, këton? Po shumica e mardhënjeve zakonisht ndarjet e qisteve nga ana financiare ndodhe në Megi. Jo, shiko, nuk po them që aji mos punoj dhe të mbajon me lekë. Unë po them që ajtë luftoj për të jetë për parë dhe pastaj kjo gjëtë do të diçka e bukur më vonë. Dhe në sa lekë për shumë li e knashur ti që partneri jo të ketë? Një rokë që ajtë përbaloj minimalisht gjërat e veta. Unë nuk mund përcaktoj shifra. Se ti i matë me lekë, Albina? Ti i matë me lekë? Me lekë nuk e masë, po tani edhe pjesën e mirëqenjes ekonomike e kam të rëndësishme. Mos bëj kohë si kurse kam. Normalisht që nuk e shes veten ke pjesa e materialit, dua emocione, po dhe mirëqenje ekonomike unë e dua. Unë s'po them që të gjesh një mashkull si që të mos ketë mundësi të jashtë ti një kafe. Por është një mashkull i cili lufton për të ecur përpara. Një mashkull që punon vetë përpiqet tëm. Të përpiqet, po në moment që nuk ka fryte, po përpiqet në rrugën e gabuar, çfarë ka mundësi si femër tani të përballojë gjithatë ato sakrificë? Megjithatë, unë e vlerësoj këtë gjë. Albina mbase për të dhënë një përgjigje edhe ty, Enisa i thotë Rejsonit në takim, ti më duaj separat, i bëj unë. Ti Rejson çfarë mendon? Je dakord me këtë gjë? Ska lidhje një mashkull që prapë e kemi në qikësedrën. Po së punove vetë, po sa gjera, duhet t'ja plëtsosh. A dhe s'diskutohet. Po po rrinë në shpiti se e po t'a thotë obla. Po mirë që më të të provokime. Në të shpiti të thoshtë të po, në të shpiti punë, unë atër dhe shumëzoja me zero dhe rezultatit del zero. Por që aji nuk e pranovi absolutisht të fakt, aji i tha direkt jo kësaj pjesës, kuptoj, dhe unë e di që Rejson një punon fort për gjërat e ti. Êshtë një inxhinjer mjaft i zoti, punon për objektivat e ti. Po mirë, kur letrat thoshin që ju shikonin të dyve bashk, duket se të dyve ju ndryshoj pak qerja në ftyrë dhe Rejson një thaj që vërtet do donte të kishte diçka me Enisën. Po, një kam shprehur Enisës, bilës e a shprej gjithmonë. Po mirë, o Rejson, qa përqen të Enisa? Qa përqen të Enisa? Thjeshtësia në ratë të parë, që përpishet punon vetë. Në tonë, këte kam parsore, unë karakteri.
Po më tani që përpiqet që punon vet. Po pra, nuk është arsye mjaftueshme për të përfshirë dikë, po se duhet të ketë shkëndija të tjera aty. Po për mua, gjë po më bëj fizikisht të jeni sam. Gjë po më bëj. Çim tjetër për Enisën, kur flet me të. Do të thonë, gjithçka që ti shehet Enisa është një kalë pune? O, Megi, kur ka nisur pëlqimi jo, normal që ka nisur shikimi, fiziku, flirtet që kemi pas me njëri tjetrin. Qatë pëlqen, qa është një pjesë e trupit ose e ftyrës e Enisës që ty të pëlqen të fiziku e Enisës? Se du t'jap logarit ty unë, që am pëlqen mua të Enisa? Po t'pyes ma. Po s'kam se t'jap ty unë, ja them asaj, që am pëlqen. Mos është logari ma, thjesht po të bëm pyetje. Po, mirë, ma thua jo Harrison, që ti që të sonë shpirtra dhe të tjerëve. Gjëra të i them, ja them Enisës vetë. Kam nuk e thua syrin ton, se prandaj jem program, Harrison. Këtyra. Ja, fix, dhe thaj, gjoksi. Këtyra. Po në karakterin e Enisës pa, kur flet, me Enisën, kur bisedon. Po pa, më bëm për vetës, se është e qete, po, flet shu. Oh, uff, e gjera shu. Është koket. Është koket, Enisa? Po bëm për vetës, po, të shkrin. Tani, o lejtë të pak që kam të mi, atë që kam të bëra. Po, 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 po. Pra ndaj po the, ndaj me pëlqen mua se i kjo në rrane. Si ke të bëra, këpëm, kjo është e që pëlqen mua. Oke, ti i gjirur të pina dinona. Dëgjoni, më dëgjoni, më dëgjoni. Neda dhe Aulona, ky takim tek parashikuesja e fatit, i bëri më konfuz, apo i dha një fije shprese këti çifti potencial? Ty si të duke se... Mua më duke si kur dollën Enisa është e sigurt të këvetja. Enisa ma dhe sfidoj atë parashikuese në fatis. Po, e sfidoj. Nuk me do që i kanë dikuar negativisht. Mund t'i këtë dënë 2-3 informacione, po Enisa më duke shumë e sigurt. Edhe e thot këtë gjë edhe e transmiton. Po ashtu dhe Harrisoni, kështu që s'mendoj se kanë dikuar keqë. Ndërsa pytja ime është kjo, ju keni ndërmon të fusni gocat të tjera në studio se... Në qovë se shohim ne në të ardhë me mprurje të reja dhe te bjondja parë, unë do fikem. Do fikem i gjithë kam përshqipje. Do me thëmë burimet e mija shumë të sigur ta pranë produksionit. Thonë që po, do ketë vajzat të reja, me gjitha të asë i komend tjetër nuk do jepet rreth kësaj në putatën e sotme. Nuk mund të lasë më tepër, se ka që është konfidenciale, me smeje dhe ju e dini se kujt. Ndërkohë tani, ju të dy jeni më konfuza, më të qartë njëri tjetëri? Mendoj se më të qartë. Edhe unë mendoj që më të qartë. Shumë më të qartë. Por që unë mbaroj të hetë kundra rrymës, i kam i natë që të hetë në rrymë, më pëlqejnë rrezik shmërit. Parashikuesja na ka thënë që ne do jemi perfekt në 33-ta tona, dhe që unë dua t'i vërtetoj Harrisonit që ne mund t'jemi dhe tani një çift perfekt. E kërceni? Wow, jo, prit asgjë se duhet ta ndjekim një pjesë në tretë të takimit. Okej. E lëm për surprizë. Çfarë ka? Pas ka një dhuratë pra, po ta shohim pjesën e tretë të takimit. Hajde, vazhdojmë ndjekim pjesën e tretë dhe rikthehemi për surprizën e Enisës. Se di, jam shumë në ndryshje, dhe me thënë, nuk e di, jam akoma habitur, po, akoma s'kam qartësuar mundjen tim. Se kishte disa gjëra mendoj unë që... Okej, po, deri diku, dhe me thënë, a kupto se farë... Ja, që më dëshim, Lidhe me ty. Në lidhe me mua, thëmë. Jam, se bjonde, të ka dalë bjonde, ja. Djetë, ja, që të lirë, pra. Të i mjo shpeve, në lidhe për bjonde. Ja, si di i kur. Të pjesa, si di povërtave, të abuzuar, për të faktë, e kam akoma në gjitur në mëndje. Shko, tani nuk e di si e interpreton ajo, po unë mesa e njo vete nuk loj me dy portave. Ta them sinqerisht, ta them e pas të ti. Ua, wow, pas kemi dhe mysafir. Hello! Se me këmë një gjanë këmë. Me këtë një gjanë këtë. Me gërti një. Ajë të të përqafoj qik. Fikë si gërti që nga. Po ku je? Fikë si gërti që nga. Iko ishe ande i vërë ande e të që do. Për përqafoj që të kazën vëmë, ditë mërë. Ja përqafoj mua, që do? Ja, do, këta dva të përqafoj të ashe. Atër... Po, të dim, ma shumë për të. Unë kam marrë vesh që kam qenë shtatzame, kam qenë në vitë tyt, në gjimnaz. Vitë tyt? Pastaj lash, vendosa... Po, u shkëputa. Vendosa që... Po nuk e ke vazhduar më, si dhe... Jo, nuk kam pasur mundësi që ta vazhdoj për momentin, sepse e gjithë koha ime i është përkushtuar vajzës time, e kupton? Vesh vërtet shumë herët, po me atë gjë, besoj se çdo femër do e kishte lënë gjimnazin. Nuk mund të vazhdosh gjimnazin, ta kesh barkun plot.
sa do, nuk e fokusuar. Ose do i... Ajo ka bërë një gjë shumë të mirë që është fokusuar te fëmia. Do të futem çik më shumë personalisht aty, po ndër të pyetja në lidhje me babanë fëmijën, se kupton si ke gjërat, si pjesën e shtazanisë si e ke kaluar me. Vajza ime ka një komunikim shumë mirë me teatrin e vet. Normalisht në momentin që je prindër duhet të kesh komunikim me fillin nga dy anët, kupton? Po. Edhe kafeni nuk e ke ndaluar në këtë pjesë. Jo, absolutisht që jo. Kjo është gjëja më e mirë që mund të bëj. Nuk e kam bërë kur, dhe s'kam se ta bëj. Nuk e di, nuk e njoh, po sado i keq që ta bëj fëmijën. S'kam se ta bëj, jo, s'kam se ta bëj kur. Vajza ime duhet ta marrë dashurinë plot, që ja ti vet ja mundson. Jo, ndoja ta gatshmja te kjo pjesë. Po ta më tregonte edhe pak si është sjell ose çka ka kaluar. Ndoshta ka përdorur dhunë, s'ka përdorur. Asi ke kaluar se është një moshë shumë delikate e nisa. Nuk e di, nuk më dha shumë. Domthonë që do vazhdoj ta ngacmoj të kjo pjesë. Dua të nxjerr pak më shumë nga Enisa. Ka drejt të pyesë edhe rreth babait fistim, derisa thotë që kam interes ndaj teje, dua të njoh më shumë, kështu që nuk e mendoj që gabim. Doja të pyesja me mua, çfarë mendimi ka në lidhje me mua? Nuk. E ka parë pas se ke tregu. Jo. Ka pa ato episodet e para, kuptam, se kupton se është akoma e vogël. Ça do kuptoj, kuptam. Familja ime ka një mendim shumë mirë ndaj Enisës, sepse thotë është djali i urtë me këmbë tokë. Jo njëri agresiv. Kur shë, shpesë mos në dalin, thëm gjithi mbuluar. Tu ishë në zemër prindërve të dikuj që ti pëlqen, edhe jo, ka pëlqim. Plus që është njëti mendim, edhe prindërit e mi të njëti mendim, kam për Enisën. Nga makinat, nga pësoj një aksident, në kam qenë e 200 km në orë. Edhe tani, kur të flasë, nuk e din, një, me pas tërtit, një të merë, një angë, ani, nuk e di. Që të sohu, të t'jap një përshafim fillimisht. Në kam të nevojshme. Më rënë qëtë mishi, sepse edhe unë kam abuzuar shumë shpitësin. Dhe e kuptoj dhe e diku. Por që rëndësishme është që mos t'i bëjmë ato gabime. Jo vetë herisoni pas njëri nga ne. S'duhet të luaj me jetën. Unë kam kaluar një diçka shumë të rënë para dy javëve. Pjesë e debatit me Ledja, në kuptam? Dhe me thënë ishte diçka shumë e madhe, shumë e rëndë, shumë tensionuese, por që nëse ti do kishe kaluar një situacje i mja, unë për shumë më disha hedhur për ty, dhe disha hedhur deri në fund. Nuk ka lidhje fare kjo pjesë me s'po them dashuri, po me pëlqimin që unë kam për ty, shumë të sinqer. E këte gjithë ta shikoj me kalimin e kohës dhe të njësë. Enisa një rëfim shumë të fort këtë pjesë të tretë. Po është për vajzën ke lënë shkollën, nuk e dinim këtë. Po, kur unë kam marrë vesh që kam qënë shtazan, kam qënë vit të dytë, sa por kishtë vazhduar semestri dytë. Unë kisha më bytë semestri në parë me mesatare në tiktetë. Edhe kisha dy rëgzidhje dhe zjodha. Gjën që mund të bënte më të lumtur se sa pjesa shkollës. Po mirë, pse nuk vazhdove, pse nuk vendose ta vazhdosh gjimnazin pasi? Atëherë do ta shpjegoj. Momentin që unë kam ngelur shtatzan, kam qenë në Shqipëri. Më pas unë transferova në Greqi tek imam. Dhe atje është luftë për mbijetesë, domethënë emigrimi është luftë për mbijetesë, kështu që unë duhet punoja që të siguroja një të ardhme vajzës time. Kjo ka qenë arsyeja, por që tani unë po i vazhdoj ato studime, vitin e tretë. Gjimnazit dhe kismet vitin tjetër pse janë shkollë të lartë. Ah, okay, shumë mirë. Kështu që nuk është kur vonë, unë jam akoma 22 vjeç, kam mundësi ta bëj edhe 30, edhe 40, edhe 50. Një person që ka ëndra duhet të çojë deri në fund, edhe unë ëndrën time do të çojë deri në fund. Faleminderit Enisa për mesazhin. Është asnjëherë nuk është vonë për të punuar për të përmirësuar veten. Harrison, ti nga ana tjetër të ndikon fakti që kjo vajzë në cilën ti po njihesh nuk e ka mbaruar gjimnazin? Jo, s'pak. Nuk më ndikon as pak kjo pjesë. Plus jo, unë dhe vetën, edhe unë po t'isha femër, në vend të saj. Isha mbetë shtazan në vitë të dytë, tashi, dy zgjedhje ke, o të vazhdosh. Erison, që pa shmang, shpeta një të të mendoj ty shtazan. Okej, jo, e drejt. Do të thënë nuk është një shqetësim. Jo, s'pa. Okej. Enisa, më duhet të të pyes tani. Shqetësim do ishte një qofse s'do vazhdonte fare.
është diskutuar në takim, Harrisoni ka pasur pikë pyetje rreth marrëdhënies tënde me ish bashkëshorten tënd. Po, atë unë... Edhe ti je rezervuar shumë për të mos folur, pse nuk flet? Atëra të marrëdhënia. Edhe ku kam pasur ballafaqimin me Leden, unë e kam thelsuar që vajza ime ka një komunikim të mrekullueshëm me tjatin e saj. Pavarësisht se ne nuk kemi më të dy bashkë, ne kemi komunikim me njëri tjetrin sepse është fëmia ajo që na lidh. Kështu që dhe Harrisoni duhet ta mirëkuptoj këtë fakt, sepse është fëmia im që mund të mblidhi gjithë jetën me tjatin e saj, siç ka mund përgjegjësi dhe ai ka përgjegjësitë veta si baba i fëmijës. Dhe nuk kam të më shumë informacione që t'jap Harrisonit, kupton? E ke si ka që besoj, jo, nuk është si klet. Jo, kam Harrisoni, e ke pak si klet këtë komunikimi me ish partnerin? Jo, as pak. Jo. Tani... Stam se ta keme, më dhëmë, ndërsa ka një familje... Dhe të marrë mësysh, sot, Erisan, dhe të marrë mësysh, shalë se shbinjerë. Ka marrë udhëra me vetë. O me ki, edhe të që se mund të më dhe një gjë, sepse realisht e shijova takimin e tyre. Dhe më thë nga ato takime që më duk kaq i sinqert, kaq i qet, me dëshirën për të njohur njëri tjetrin, në asnjë moment me dëshirën për të vënë në sikletë apo ku ta kapim keq apo ku ta ulim, ku ta tregojmë veten çik më lart. Dhe gjithë kjo energjia pozitive që më dhanë, më bënë që të besoj në atë që kanë me për njëri tjetri, pashka se mund tjetë shpejt, pashka se nuk e di rrugës së qarë nuk ndodhë, për momentin, unë i besoj dhe them se po në dhuroj një dhe i përnave një mesaj të bukur edhe komunikimi se si duhet jetë një njohje në qift, pa të bërtitura, të shara edhe gjithë që a jemi mësuar të shohim në pjesën të marë takimeve këtu. Ok, shumë mirë, pra duket se kemi një marrëdhënie në paqe, mund ta themi këtë apo jo. Dhe ti Harrison e mbyll takimin me një koment në Faltore që ishte në fakt shumë i bukur dhe që na lë të shpresojmë që mund të ketë diçka mes ju të dyve, më shumë se sa thjesht një pëlqim. Po. Po pse jo? Po. Takimin e tretë kisha pas shumë qejf. Ke qejf të ta vërtetoj, po. Jo, mos e bëj. Erisan, çfarë pak? Mos bëni asgjë dorë, zoti mandat. No! Do të kemi shumë brau shkasti. E mora në qeo me të ndrejtën. Do të bëni një kërcim, ju lutem. Kjo është pufja e parë. Hold my hand, really, eyes to eyes, tell you how I feel, tell you how I feel. Every day something new, if I spend it with you, with you. Përpluse, nuk e di pse dua të marrë tani gjithë autoritetin. Unë e shkaktova këtë puthje. Unë jam përpluse. Bravo, si dijeni ju të dy?
O Arison të emocionoje, prisje që ta bën të Enisa këtë gjë? Se prisje fara, më thash Allah Allah, ku ta e në një shumë. Po për e kështë orë kështë. Arison të kujtoj, mos dhe minë në një takë kokë. Enisa, e kështë menduar këtë gjë? Ishte një plan mirë menduar? Ishte spontane, kuptonë se ha, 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 ja, t'ja për të toj. Ja, unë të butë e Nisa e bëri puthjen e parë, ja, sa i dhe Sergjo, nuk është nga këtë e shama. Oke, nuk është në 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 putë e një. Shumë, djali që fletë më pak, është aji që vepronë më shumë. Kështu që në rastin e Harrisonit, aji e bën vajzën të veproj për të. Unë, mua më bën shumë qefi, është puthja e dytë që unë asistoj në studion e për puthen, kështu që jam shumë ekzuar për ju. Shpresoj shumë që ta mbani këtë që... Do më ndojmi. Ndërkohë tani me një moment kaq të bukur, unë falenderoj shumë për emocionet që na dhat. Dhe shpresoj të shikojmë një të ardhme në marrëdhënien tuaj, sigurisht, por tani vajza do të zgjedhin se cilët djem do ftojnë në takime për javën që vjen dhe do ta filloj me Enisën. Harrisonin. Oh, çfarë presim tani se puthja u bë? Ë? Do të shikojmë. Mirë. Ja, lëmi imagjinat. Albina. Unë jam në dilemë, i them të drejtën, pasi dua ta njoh vetdatin se ka shprehur shumë pëlqim ndaj meje dhe unë ndaj atij, por në të kundër dua të njoh edhe Sergjon, pasi ka qenë pëlqimi im i parë, edhe me gjithë deklaratat që bëri, kam dëshirë ta njoh më tej. Sa të se zgjedhëm Sergjon. Nëse do pranonte Sergjo, gjithmonë po. Po e pranoj Albinën. Okej. E pranoj. Okej. Thjesht nuk du të jem në siklet në pjesën tjetër. Po s'ke pse ndjesh siklet mua as më një fare ti. Ti je po më jep mundësi vetes të më njohësh. Okej, në rregull, po ndjoj. Pasi e bazuar ke pëlqimi im dhe refuzove sa ide nëse nuk do të ishte refuzime. Okej, do të shikojmë pastaj, do të shikojmë pastaj. Ne kemi një kënaqësi më të madhe takimin bash. Kënaqësi, kënaqësi është e imja Sergjo. Saida. Po je kam shumë vështirë. Sergjo. Nëse bëhet. Thonë nga produksioni që ti, Sergjo, duhet të bësh një zgjedhje. Sepse ka hyrje të reja, më fale, dhe nuk mund t'i japim mundësi një djali për dy takime gjatë një javë, sepse duhet dhe më një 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 O lej radhën shumë, o lej radhën shumë, po do të të dyja. Thjesht është çështje radhash, ku më vetë të dyja në mes, çat, dal jashtë fare. Më fal pak, Sergjo, ke qenë gjatë gjithë kohës duke thënë vazhdimisht në program, jemi në një program dating. Tani je në këtë situatë, Albina, nëse Saidën duhet zgjedhësh tani. Rrofsh, sepse s'njohësh. Do vjen keq se sa bëj dot më të lehtë, po. Ja bëjmë më të lehtë me Migi. Jo, nuk kam nevojë për më të lehtë. Sepse ti ke ardhur për veten tënde, këtu nuk ke ardhur bosh shefi një herë, ti bosh tjetër. Po Albinën do zgjedh. Planin tënd. Po do zgjedh Albinën. Okay. Bravo. Gertin. Pa tjetër që po. Gabriela? Zgjedhja ime është Aureli, po nuk e di nëse do realizohet apo jo. Okej. Do vuaj prapë në një dënim të ndi. Jo, e kemi. Atër, Aureli nuk është në studio dhe kjo kërkesë jo të avaret nga përgjigja Aurelit. Me gjitha të... Okej. Do të mbetemi në kontakt, Gabriela, okay? Për të mos e ndërlikuar më tej për tani në fund të javës. Dhe kjo ishte për puthen. Ta mbaj mend datën, sa është data? Sa rëndësi, e kemi humbur sensin e kohës sepse patëm puthjen tonë të parë. Faleminderit juve që na ndoqët, vazhdoni të ndiqni për puthen me gjithë intrigat, dashuritë, pasionet. Dhe gjithçka që ne kemi për t'ju ofruar. Faleminderit që ishit me ne. Ju urojmë një fundjavë sa më të këndshme, kalofshi sa më bukur dhe ju dashuroni me njëri tjetrin, ndërkohë që ne merrem me të tjerët këtu. Vajza dhe djem, ishit të mrekullueshëm si gjithmonë dhe të pamenaxhueshëm, nuk më zgënjeni asnjëherë. Neda dhe Aulona. Faleminderit. Faleminderit ty, Mej. Këtu e mbyllim për puthen. Natën e mirë.